në fillim të emisionit të mëngjesit së ditën e sotme. Emisionin e ditës së sotëm në fakt do t'ja kushtojmë 7 marsit, ditës së mësuesit. Por do t'ja nisim ndoshta nga ato që këtë vit nuk kemi, për fat të keq, asnjë aktivitet të organizuar pikërisht në lidhje me këtë datë, edhe për të shënuar rëndësinë e kësaj date. Situata epidemiologjike në komunën e Ulqinit nuk është as pak e pëlqyeshme, për këtë arsye dhe janë anuluar të gjitha aktivitetet. Këshilli Kombëtar i Shqiptarëve në Malë të Zi ka qenë ai i cili çdo herë ka organizuar edhe ka sjellë në vëmendje ato të cilët na kanë mësuar shkronjat edhe numrat. Për të folur se cilat aktivitete janë shënuar ndër vite pikrisht nga Këshilli Kombëtar i Shqiptarëve në Malë të Zi, kemi kryetarin Faik Nika. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se gjeta. Faleminderit që jeni me neve në studio. 7 marsi është një ndër festat të cilat çdo herë janë shënuar nga Këshilli Kombëtar i Shqiptarëve në Malë të Zi, janë shënuar në një farforme me organizime të shumta, duke përkujtuar figura të rëndësishme të arsimit të cilat kanë lënë gjurmë të thella në shoqërinë tonë. Ndoshta t'ja nisim atë se këtë vit nuk ka asnjë organizim. Sa i mungon shoqërisë tonë një organizim i mirëfillt? Realisht ndodhemi në një situatë jo të këndshme, domethënë në një situatë të paprecedent për vite e vite të tëra, edhe ja po bëhet një vit që ka filluar kjo pandemi e cila nuk po na shqitet, domethënë dhe po na shqetëson shumë si qytetar edhe si njerëz të këtij vendi, por edhe në mbar botën siç e dini edhe pa dyshim gjithë kjo ka krijuar edhe një penalizim apo mos pasje të mundësisë për organizimin e aktiviteteve të ndryshme të cilët ne kemi pas si Këshill Kombëtar tradicionalisht, domethënë janë organizuar në veçanti kanë qenë domethënë në patronatin ose në organizimin e këshillit festat me rëndësi kombëtare, të cilët neve si shqiptar edhe na bëjnë krenar, por edhe janë data të cilët na japin të kuptojmë se sa të rëndësishme janë, dhe me thënë, datat e caktuara për identitetin tonë dhe për ujtjen e identitetit gjuhës dhe kulturës. Dhe këto data është dhe data 7 marsit, që ndryshe njihet edhe si dita mësusit, që ka një rëndësi shumë të madhe për shkak se nga ai moment, shqiptarët fillojnë rrugën e diturisë e në veçanti mësimit në gjuhën shqipe, që është shumë e rëndësi për ujtjen e identitetit kombëtar si shtash. Duhet pas parasysh në aspektin historik këtë datë, përshkak se aspiratat e fqinjve të kombi shqiptarë, dhe më thënë në të gjitha anet, kanë bërë shmos, duke shpesher, duke ndaluar, penalizuar, bërë dhe atentatet, gjitha tyre, patriotve dhe adetarve që kanë bërë përpjekje për hapje në shkollave në gjuhën shqipe, dhe të cilet ato kanë dash që shqiptaret në këto vise të mos kënë shkollat dhe të mos të mesojnë gjuhën e tyre amtare, por me siguri ato kanë pas aspiratet e tyre për asimilimin e kombi shqiptar në një periudhë të ardhme. Mirë po kjo skandolë për fat të mirë, falë gjitha tyre patriotve si shtash adetarve të cilet kanë pas vedijet lartë edhe kanë vënë gjithë shka në shërbim të adhëvët kombit gjuhës, shpesh nga ato kanë vënë po kanë shuar edhe pasurinë vetë, dhe më thënë, në shërbim ose në themelimin e këtyre shkollave dhe institucioneve, mirë po disa kanë dhënë edhe jetën, dhe më thënë që për këtë ne duhet shpesh edhe më shpesh, por edhe në veçanti, në rastet e këtilla, si që janë këto data me rëndësi historike, t'i kujtojmë këto veprimtar, të cilët dhanë gjithë shka që kombi shqiptar të vazhdoj të jetë, kombi shqiptar si të gjithë popujt e qytetruar të botës me gjuhën, me kulturën e vetë, me traditët e veta, dhe kjo duhet të vlerësohet. Ju e potencuat normalisht Këshilli Kombëtar për vit ka konsideruar si një ndër datat më të rëndësishme dhe çdo vit kemi pas organizime të ndryshme. Kujtoj këtu, domethënë me vite ka pas manifestime dhe shfaqje shumë të bukura, qoftë në qendrën e kulturës, qoftë në qendrat e ndryshme ku jetojnë shqiptarët në Malë të Zi, kemi bërë vizita në shkollat në të cilat mësojnë shqiptarët në Malë të Zi, atje kemi shpesher kemi shkuar edhe kemi quar edhe dhurata, kemi parë edhe shfaqjet e nxënësve të shkollave të cilat kanë organizuar vetë shfaqjet e ndryshme të dramave dhe veprave artistike në nderim të kësaj dite. Mirë po, situata dhe rrethana si thash janë të tilla që këtë vit e kemi pasur të pamundur të organizojmë tubime publike si shkak të pandemisë në të cilën ne ndodhemi dhe gjithë bota po vun pasojat.
Mirë po, kjo nuk na ka stepur, ose nuk na ndalon dëshirën dhe vullnetin që t'i kujtojmë këto data me rëndësi historike në çfarë momenti qoftë, qoftë ky sot që jemi këtu bashkë me ju në studio për të përkujtuar këtë datë, në veçanti për t'i uruar të gjithë mësimdhënësve shqiptar, kudo që ndodhen, qoftë në Shqipëri, Kosovë, në Maltezi, në Maqedoni, në Serbi Jugore, në Luginën e Preshevës, apo dhe gjithë ato që kontribojnë edhe në diasporë qofshin, që kontribojnë dhe organizojnë kurse dhe shkollat e ndryshme për mësimin e gjuhën shqipe në mënyrë që pasardhësve tanë të ju mësojnë dhe të ju lejnë trashëgimi gjuhën, kulturën, në veçanti mësimin e gjuhën shqipe që e kemi, si më thënë, trashëgimin nga të shikimojmë edhe në brezat që vinë. Kështu që besoj se organizimet të tilla do të vazhdojnë edhe në të ardhmen, sepse besojmë që do të kalohet edhe kjo provë e madhe për njerëzimin dhe ne sigurisht do të fokusohemi edhe në punë dhe në aktivitete si zakonisht, si kemi bërë edhe më përpara për të shënimin e këtyre datave, siç thash, me rëndësi historike. Sa e vlerëson rolin e mësimdhënësit shoqëria në përgjithësi në komunën Ulqinit, por edhe në përgjithësi në Maltezi dhe në trebat tjera shqiptare ku janë shqiptare, sa vlerësohet pozita atyre? Realisht nuk vlerësohet atë sa do të dëshironim që të vlerësohet, pasi që unë mundova ta theksoja, janë mësusit pikrisht ata të cilët neve të gjithve na kanë mësuar shkrimin dhe leximin në gjuhë shqipe dhe nësot e trashigojmë atë në të shkruar, në komunikim, në të folur, në gjitha ato, është pikrisht meritë të tyre. Në veçanti, këto duhet të i falenderojmë mësimdhënësit që punojnë në treva ku ne si shqiptarë, për shembull, këtu në Maltezi jemi pakic, do më thënë krasim me popuj tjerë, edhe këtu sfidat janë më të mëdhaja për mësimin në gjuhë shqipe dhe për këte duhet të kemi më shumë në fokus veshtirësit me të cilët përballen mësimdhënësit këtu në Maltezi. Dhe ne si Këshillë Kombëtar po mendojmë me vite një ndër aktivitetet që i kushtojmë rëndësi më të madhe ose punëve që i kushtojmë fokus më të madh është çështja e arsimit në gjuhën shqipe në Maltezi, duke qenë të vetëdijshëm se arsimi në gjuhën shqipe është shtylla kryesore e rujtjes së identitetit edhe për brezat që vijnë. Para mendone dërë shumë shekuj ma përparan që nga filimi që thejemi ne të arsimit në gjuhën shqipe shkollës e parë në Korçë, shumë vite ma përparan gjuhën shqipe ishte vetëm gjuhë familjeve, dhe më thënë në shqiptarve, e cila asë nuk ishte gjuhë komunikimit zyrtar, asë shkollimit, kurse gjitha gjuhet, po thuj se gjitha gjuhet e fqinjëve tanë mësoheshin në shkolla atëherë. Kështu që është me të vërtet një fat për shqiptaret, se si kanë bjetuar dhe kanë rujt identitetin e tyre, edhe tani më jemi me fat që ajo kanë hyrë në rjedha normale, dhe më thënë dhe mësohet në shkolla dhe në të gjithë institucionet. Kështu që për shqiptarët në Maltezi edhe për mësimdhënësit që kontribuojnë, edhe që kanë kontribuar më herët, edhe këtu janë përballur, duhet ta dimë, edhe me përsekutime, edhe me sfida të ndryshme, edhe me heqjen nga puna mësimdhënësit ndër vite. Edhe kjo nuk ka qenë as pak e lehtë për ato që e kanë bërë këtë punë me vullnet, sepse e kanë ditë qëllimin final i cili ka qenë rujtja e gjuhës dhe identitetit tonë kombëtar. Për atë duhet një fokus më i madh i gjithë neve si shoqëri ndaj mësimdhënësve, jo vetëm ditën e 7 marsit, po në çdo herë ne përpiqemi, si thash, ne jemi vazhdimisht në kontakt edhe me drejtuesit e shkollave në të cilat mësimi zhvillohet në gjuhën shqipe. Dhe për herë kemi qenë pranë aq sa kemi mundur, herë me dhurimin e mjeteve mësimore, lektyrave shkollore. Ja tani më, dhe më thënë, edhe në këto kushte, ku nuk në lejohet të bimi edhe shkollat punojnë me ndërprerje të vazhdushme për shkak të situatës, ne para disa kove i kemi kontaktuar përsëri gjithë drejtuesit e shkollave dhe kemi bërë një specifikim të mjeteve të nevojshme, që jo duhen shkollat, që ato i kanë të domosdoshme për zhvillimin normal të procesit mësimor, dhe me të cilën ne kemi bërë një evidencë për gjitha shkollat dhe jemi drejtuar entit për tekst dhe mjetet mësimore në Podgoricë dhe aktualisht po presim një përgjegje në base ato një pjesë të atyre mund të nëjë plëcojnë. Në qëse jo, ne do të kërkojmë rrugë tjera, në më thonë që t'i gjemë këto mjetet mësimore në mënyrë që procesi mësimor të zhvillohet në kushte sa më optimale.
Dhe falë pikrisht mësimdhënësve, ne jemi këtu ku jemi edhe gjithë bota mund të funksionojë shumë më mirë sepse ato na kanë sjellë në rrugën më të drejtë. Keni një mesazh për to, edhe ta përmbyllim këtë pjesë të emisionit? Pa dyshim, domethënë i inkurajoj të gjithë mësimdhënësit edhe të gjithë ato që nesër do duan të bëhen mësimdhënës, që është një mision me të vërtetë jo që sjell shumë përfitime, dhe më thënë nga ana materiale, po është një mision i shenjtë, për të cilin besoj se shumica nga ato janë të vetëdijshme, dhe dëshiroj të ju uroj, të inkurajoj, që të vazhdojnë rrugën, pavarësisht vështirësive dhe sfidave dhe shpeshherë, ndoshta edhe dilemave, që është një profesion ndoshta edhe shumë i lodhshëm, sepse këtë punë me grupe dhe me fëmijë, por që shpesh herë mendon njeriu ndoshta më mirë të zgjedhësh një profesion tjetër i cili mund të sjellë më shumë të ardhurat dhe mund të kesh një jetë ndoshta më të mirë nga aspekti material, mirë po nga aspekti human dhe njerëzor, në veçantë nga kombëtar, me të vërtetë është një mision i shenjtë, pothuajse si ato të përfaqësuesit, si kanë qenë përfaqësuesit fetar, pa më ndaj ato që ne i njohim si të dërguar, si i thom, gati është misioni i njëjtë edhe i mësuesit, pasi që përçon diturit e brezat e ri, me ato diturit, ato pastaj sigurisht mund të, siç mund thuhet në mënyrë figurative, pushtojnë botën, pastaj me aftësitë dhe diturit e tyre, dhe i shërbejnë, pse jo kombit, por edhe mbargjë njerëzimit. Edhe për atë, duhet i uroj, në më thënë një mesazh, urimi këtu përmes medjes tuaj dhe për çka ju falenderoj që na keni ftuar sot, se kushtet siç thamë dihet se si janë, dhe nuk kemi pas mundësi të ftojmë dhe të bëjmë ndoshta një tubime si zakonisht, dhe gjej rastin këtu përmes medjes tuaj ti falenderoj të gjithë ato për kontributin që bëjnë ndër vite dhe që do të vazhdojnë të bëjnë në ruajtjen e gjuhës dhe kulturës shqipe këtu në Maltezi. Unë ju falenderoj edhe juve që ishit me neve, sepse ishte shumë me rëndësi që sot pikrisht me datën 7 mars të përkujtojmë edhe disa nga aktivitetet të rëndësishme, por pikrisht edhe rolin aq të fuqishëm të cilët mësimdhënësit e kanë në shoqërinë tonë. Ju dëshiroj gjithë të mirat edhe besoj që me aktivitetet të shumta do të flasim në një periudhë sa më të shpejtë. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Shikues të nderuar, Faik Nika, kryetari i Këshillit të Kombëtarëve të Shqiptarëve në Maltezi, ishte me neve në studio, ku folëm pak për aktivitetet, por rëndësinë e 7 marsit në përgjithësi.